Ekziston një drog që mundini me marë edhe nëse meri këtë drog ju mundini me fillu me fitu ma shumë pare. Mundini me fillu me pa sukses matë manë jetin e juj. Ishit konë matë lumëtor, mardhanjet e juj e ishin përmisu ma shumë. Po nësi ju thëmë që kjo drog kam ju e përvoja matë mira jetësore. A nuk ishit konë kurias me ditë se qka është kjo drog. A nuk ishit desh me përvu. Kjo drog si pas mendimi tem është fitnessi. Fitnessi është një derë e cila ju ndihmon për me konë një performus më i madh. Për me fitu më shumë pare, me pas një marrëdhënie më të mirë bashkëmartësore, edhe për me konë një prind më i mirë. Unë mendoj që fitnessi është zgjidhja, edhe çe pse? Tash ju gallëzoj. Mendoj vetëm një sekond. Sa njerëz në këtë planet janë të gatshëm u çu çdo mëngjes në orën 6 sabahit, edhe më shkum fitness, edhe më përball me vështirësi të vazhdueshme. Do të thonë Po, rezultatet me një hershme. Unë kisha thonë që ndoshta 5% e njerëzve jënë të gatshëm me bo këtë send. E ti, qa po pretë?